Pse më ju pyetani e martë? Jo. Pse nuk jeni martë drejtash? Ka një arsyeja, është për shkak se e don, edhe me bash çka dush, ai nuk bën. Kështu edhe virat janë vedisu. Djalia do të më ngumë shumë prend anusën. Dy palt. Vjerria i dën shkaku i respektit apo e ki detyrim? Së dhe pak detyrim për shkak vurit. Çka mendoni për femrat që bojnë operacione plastike? A jeni pro ose kundër? Kundër. Pse e thoni që kundër? E mu së më pëlqen, kom qef me kanë naturale sa më shumë vetvetja. Po, a mo kur është nevoja për shambull? A kështë ndërhy diçka të vetja? Nëse është atë nevojshme? Po, nëse është atë nevojshme po, a mo parë syje jo. Qa me ndonë në cilin mush ishdosh me ndërhy të vetja? Normalisht e dim krejtë plakjen e gjitha këto, edhe ndoshta kemi nevoj dikur. Po, dikush e preferon edhe në plakja kështut, ama unë për veti s'kisha preferu asë në plakja asit. Po për femna që po bojnë treja, qëfar vendimi kini për ato? Jo, për ata jo, s'kam... Koment? Jo. A me ndonë që ma shumë e prishin vetën, se që rëgohet? Po, shumë ma shumë e prishin vetën, lekurën e vetë, normal dhët me konë naturale, sa ma shumë, edhe del ma bukur. Për cilës mu shkishe me ndu që bënë me ndërhin? Të e këfemët? Po, dikon prej 50 vjetë, të kështu të mëratë. Se... Mendojnë që është e nevojshme aje mush? Po, atë të mendoj. Shka për shamull kështë e bon dërhyrje? Unë për veti, kërë gjë. E ndin vetën kështu? Shumë, e lumë tërë kështu që jam, s'kam nevoj për kur fare në dërhyrje. Po vrejesh, po me që temin e kemi asisoj sot, është u dash edhe me të pyjtë. Po, se shë problem. Kështu me ju pyta i një martë? Jo. Pse nuk jeni martu dhe ritash? Se di, fati. Fati. A nuk të ka icë fati, apo ku është problemi? Po, qështët. Ka njerë zedhja, ka njerë puna, ta impënan. A ja vlenë shkaku i punës me lënë këtë pjesë onash? Jo, si ja vlenë, po njeri me tri ka njëherë me ndonë ashtë. Në rritë në karirë? Po, ta është të shumë, besoj që edhe unë përsil fati. Normalisht. Am të regon qysh ishtë dosh me ka një djallë ideal për ty? I sinqert, edhe me ka një punë normal, edhe me pas gjithat mira. Në qëfë se ta kishë bëko fizimin e levizës, qka i ki gjithat dhe të rutin, qa kështë e vepru? Po s'kësha... Kështë e për hapsirë? S'kësha pas qef, ma ba, po normal, nështë ta ishtë desh pak. Por ato femnat, qka me ndonë që i durojnë këta tipat meshkujve që i akofizojnë gjonët, qka jo, mësunër gjdo ditë me i posë? Jo, nuk do të mi... A kërë dënë dikona javlinë dhe me kofizu vetën? Jo, dhe shumë jo, se më ndej pasojat po janë. Qfar pasojat me ndonë që vinë? Po, normal, pasojat që shpo janë për ditë shmeri, peshin edhe vetë. Me ndonë që vjenë shkaku i gjithë kësaj? Po. Vesh për shkak që e don, edhe me bat qka dush, aj nuk bën. Qështë është dosh me usil një femen krahës një moshkullë, si pas mendimit tënë? Po, me ka një sinqert, me ka një gjithmonë se e don, e jo vetëm për pasuri, ose për diçka tjetër, edhe kështu mendoj. A mendon që nuk do të me këqyr këtë onën materiali, heqa? Po, do të me këqyr, ama jo dhe shumë. Qëse për shamull nesër, partneri ytë ideal, nuk është i pasëm mjaftu shumë. A të kesh pengu? Po, anë e kom qef me pas një jetë normale, jo edhe te i për shumë, kështu që së më kesh pengu shumë. Po, kështu jeta me vjehri, që shë me ndën këtë pjesë? Po, normal, mu më pëlqenë për shumë, edhe me vjehri, me pasë mirë kuptem, që ajo është. A me ndën se vjehri asë të kuptoj mjaftu shumë? Po, ka. A ju kam betë pak diçka nga e kalumja dhe tash të kofizojnë ty? Po nej se kam bejt dikun, amo tash edhe janë vedisu, shtu edhe virat janë vedisu, shtu që po bashkëpunojnë edhe menuse dhe... A shka me dënë saj për këtë pjesës djallia, do të mengu ma shumë prend anuse? Balajnë, dy palt do të. Po në qëse njëna palt kësha nuk ma shumë, do të të kësh kalzu vetën ma stop këto, stop ato, qka me dënë, cëllë njështë do? Po tash të cilje ka të vendin e vetë, do me thonë si nona, si nusja. Atëhere, kështu që mirë është me pas raportet mira në dy antë. Po, normal.
A mendon që vjehria jonë i dënë shkaku i respektit, apo e ki dëtyrim? Po, respekt më spari du të me pas, më ndëjë është edhe pak dëtyrim, për shkak vurit, kështu që du të me pas. Një farforme? Po, normal. Një mesazh dashur për fond që e kështë edhe për gjitha ta të cilet në shikun? Ta duin vetë vetën, edhe të eqin për para, sa më shumë. Ashtë po qena... Një bosë, 70.000 euro. 70.000 euro në si kumë pasë për vete, ashtë që po duhet 70.000. Ha të shek ko ishi, ha t'i plo zemrë, ha të merim frakt. Shre! Po, dhe më hëmë... Qa, së den qatë pi? Një plo zemrë i ko ishi, zda i ke me mytë. E ko ishi... Dhe i ke me të fikë ty. Po, si shreni veç... A me atë më kalzeke si u rejti kërë mes njëzve, si dhe mos në përshatë. Pse me ndonë që ka ndodhë shështo, pse? Pse me pas që ka që shumë u rejti, kurse mund dhe me kalu ti për mirë dhe më do shumë? Njën disa faktor. Turqia ka pru islamin këtu. Me kuale, me shpote, me shizjeta me. Edhe kur ja fillun më shku, me regrutu haqëllartë. Disa haqëllartë, ja krejtë. Të ri më shku njësës, ku në Gjermëni më kënë shku një, këm nejtë me Turqë. Asë këm lezu që Turqët kanë shku njësës. A janë sponsorët e islamit në Kosovë. Atëherë edhe tashë. Tash i bëhet pytja, pse? Turqit konsiderohen ma fetarë se na, ata nuk shkojnë njësës, po këtu plët shkojnë. Sepse haqëllartë i kanë shqitë me pari, kanë që fëmine vetë, fëmine vlazneve, një partë, e tjera. Edhe sëtë po bëjnë qështu, veç më shiftës. Marin donacione, me maru gjamija, kështu, kështu, po me Serbinë bashkë. E atë s'ki dashni. E shkojnë gjami këqyrë, qëfar dashni e spjegohet atë. Të merë. Veq u rejtje. Ka ka marë dashnia. Dashnia vjen të e mësue, fëmin. Në i këm dy mesa, bërtasin, piskasin. Ka ndërësu pëse. Hojsa jenë. Sepse në qërë dhe qashtë të bojnë fëmija. Aja është kulturë e përgjithshme. Nëse ato në qërë dhe nuk piskasin, nuk bojnë loja të këshia, edhe në shperri në urtë. Temeli nuk në regullë. A e kënë herë në kishë? Jo. Jo, që unë po të tregoj. Këta, këtë kishën këtu, nën Tereza që është po, katedralë. Shkën jarë hinë këqërë qërë ku ullën, qërë ka rikë është janë. Këtë me Shqiponja janë. Këtë rrëthë rrëthë. I kje rilindasit shkrum edhe prifti parin sen që e njësë me besimtarët katolikët